أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تداشر دندر ورزة بانشم كجامي باجليم ممسيمة دبروسيك ماريم غريب رياض الصالحين تإمام نبوي رحم الله تعالى إتلين كتليبر كفم ليذر آياتنا قرآن في سنك ذا حديثة بيغمبير صلى الله عليه وسلم متثلة يندرشان بسيمتاري تروق اندرت الله سبحانه وتعالى. Sot jemi në hadithin 588 me radhë që nga fillimi i librit, hadithi i parë në këtë kapitull, ku Imam Nevevi rahimullahu ta'ala thot: "Wa an Nu'man ibn Bashir radiyallahu anhuma qal: Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul: Innal halala bayyin wa innal harama bayyinun wa baynahuma mushtabahat." لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حما ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب متفق عليه. حديث من يوهر نعمان ابن بشير رضي الله عنه اترانسبتون اتلي ثوت كام دجوار بيغامبيري صلى الله عليه وسلم دو كثون مدبرتيت حلالي اشت ايشارت ذا هرامي اشت ايشارت e mes tyre ka gjëra të paqarta. Shumica e njerëzve nuk i din ato. E ai që mbrohet nga këto gjëra të paqarta, ai e ka siguruar fenë dhe nderin e tij. E ai që bie në këto gjëra të dyshimta, ai ka rënë haram. Ky njeri i ngjan çobanit i cili i e kullot tufën e ti rreth tokave të ndaluara. Dijeni se çdo mbret i ka zonat e ndaluara. E zonat e ndaluara të Zotit të Allahut janë haramet e ti. Vini re, me të vërtet në trup, është një copë mishi nëse ajo është e mirë, i gjithë trupi është i mirë. E nësa ajo prishet, i gjithë trupi prishet. E ajo copë mishi është zemra. Këtë hadith e transporton Imam Buhariu dhe Imam Muslimi në dy sahihat e tyre. Pra hadithi është i qartë, nuk ka dyshim në vërtetësinë e këtij hadithi dhe është një hadith i mirë njohur dhe i përfolur shpesh prej hoxhallarëve. Me tentativ për t'ja sqaruar xhamatit rëndësinë që ka kuptimi i fesë. Ajo që na e përmendëm pak dje dhe vazhdojmë të insistojmë në te. Se gjëja ma e rëndësishme që duhet mi kështu vëmendje të gjithë ne është njohja e fesë. Dhe kjo është obligimi i parë. Pastaj, mas këti, më njëtë vjen zbatimi asaj që din. Ama, nëse nuk e njeh ti fen, çdo gjë që mund të bësh mund të jetë e papranuar te Allahu Dhul Jelal. Mund të jetë e kotë. Dhe andaj sa i japim në rëndësi çështjeve të ibadetit, aq më tepër ne duhet të japim rëndësi diturisë. Pse? Se nëpërmes diturisë vetëm e kuptojmë ne çka është halalli i qartë, edhe çka është harami i qartë. Për shembull, thotë tu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, halalli është i qartë, halal edhe harami është i qartë. Për ka? Pra që din. Se neve si o gjallar shpesh e më nëndovë.
me na pyet xhamati edhe për gjërat më elementare. Për shembull, e më mend si sot në vitin 2004 pa ta shku në Evropë në një udhtim në disa shtete të Evropës. Edhe nuk ishte shtet ku kam shku e nuk më kam pyet xhamati për kamatën. Tash, a është kamata e paqartë? Se është harama? Nuk është e paqartë. Ama kur njeriu jeton në një ambient ku s'ka dituri fetare e para, e duhet një ambient ku imponohet sistemi bankar me kamat, me një vend kur jeton dhe e shef se është shumë letë me marrë kredin për bankës dhe si pas ati i letësot jeta, atëherë njerëzit pyesin edhe për gjëra elementare. Ose ajo paradoksi që është një pyetjeve të njohura këtu në Shkup, a bën me vjedhë rrymë, për shemë. Do të vjedhjen e pyet, a bën me vjedhë. Kur dihet se për bazave kryesore të ndalesave fetare është vjedhja. E shefni do të thotë që ka situata që të regon se mos njohja e fesë e sjell njeriu në nivele shumë të ulta qesharake, që me pyet njëri vetë vetën, a thua, ku jetoj unë, në një ambient që janë këto fetarë, vijnë për familjes fetare, janë musliman të ri, apo, qka është muhabeti? Andaj, sa ma nalt e majmë diturin fetare, dhe sa ma shumë e përhapim atë, aqë më tepër e mbrojmë vetën nga e para devijimin e kuptimin e shëndosh të fesë, dhe dyta normalisht pastaj nga mos realizimi dhe mos zbatimi i veprave të mira ose obligative që ne i kërkon feja. Andaj, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se halal është i qartë, do thot për ata besimtar që e njohin fenë. Për ndryshe, fatkesisht, kemi në raste edhe të besimtarve që tu i pas një gjë halal, ato ja bëjmë vetës haram. Nga friga se mos po është haram. Ama nuk ka asë një argument bazik, asë shoqërues që e diskuton se mund tjetë kjo gjë e dyshimt apo haram. Edhe, kretë kjo e të regon në ataj që po du me thonë, duhet na të insistojmë që mësimet e fesë tjenë të pranishme në gjamia tona e para dhe jutën na temi ata që do jemi të pranishëm në këto mëgjirise për me e pajiz vetën me diturit e mjaftueshme dhe diturit e cila në mbron nga devijimi dhe normalisht në mbron pasaj edhe nga dopsimi jo në zbatimin e regullave fetare. E tash, mes halalit qartë edhe haramit qartë që ka, është një mes zonë, ku aty që ndrojnë gjërat e paqarta, ku nuk e dim na a janë nga halali, apo janë nga harami. Edhe nuk mund të konstatojmë, cilës normalisht nuk mund të konstatojmë ne si gjemat, ne si njërës të rëndom, njërës të thjesht, ama djetarët janë ata që neve në ndimojnë këtë rast, për me kuptu qartë edhe saktë, cili është halal, edhe me kuptu saktë edhe qartë, se çka është haram. Dhe, normalisht besimtari i vërtet, nuk i afrohet gjërave të dyshimta, të i thonë vetës, masi nuk është haram, qenë ka halal. Ose, nuk i lenë gjërave të dyshimta, të mendu se, masi që nuk është haram, është halal. Do të janë djathë, janë të majtë, e vendosë vetë, pa peshore, pa argument, pa dije. Normalisht kjo është një gjë që i sjellë besimtarit shumë të lashe në jetën e ti. Dhe andaj, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mes halalit dhe haramit ka gjëra të dyshimta, të paqarta, që shumica e njerëzve nuk i dinë. Kush i dinë ato? Dietarët. Edhe andaj djetartë janë ata që e ndimojnë besimtarin këto situata me kuptu e se ku rështohet kjo gjë e pa qartë për ty.
kjo gjë e dyshimt ose i dyshim gjykimi fetar për te, për ty. A është në mesin halalit, apo është në mesin e haramit. Në këtu del shesh, ajo udhëzim i madh kuranor, ku Allahu i madhishëm në thot gjithë neve, fes elu ehle dhikri, in kuntum la ta'lemun. Pyet një dietarët, kur nuk dini. Mas puno kryen vete. Mos jep të drejt vetës vetë me e vendos, vetë me e vlerësu. Se qka është halal dhe qka është haram. Por pytë, kur nuk din, pytë. Shumë ma më rëndësi është me vonu një punë tu pytë a është halal, a është haram, se sa me vo pa pytë edhe pa e ditë se qka është. Pse? Sepse gjithna nëse bëjmë vepra që nuk dim gjykimin fetar për to, atër mund nga bëjmë. Edhe ajo vepër që ne e bëjmë të mendu se është vepër e mirë të mos pranohet e Allahu dhe Gjelal, apo ajo vepër që ne e kemi lënë se kemi bënë nga frikë se mos është ndaluar, është e lejuar dhe ta kishim bënë, do të kishim fitu shpërblimet e Allahu subhanahu wa taala. Pastaj e solli pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një shembull shumë interesant. Që ne sot e kemi të paqartë me kuptu me shembull që ka pru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se e kemi lënë katunin edhe jemi vozë zoragji, edhe shumica për neve nuk e kuptojnë këtë gjumë. Ama unë e kam dëgju nga baba, rahmeti pa shpirti, i si të regonte se për para, që bandë, kër shkoshin me dhenë, me i kulot, mundu është të qenë dhenë në zona ku s'ka toka njerëzve, ku s'ka do më thonë, megje. Pse se hajvani, hajvan, edhe ai nuk din me i dalu megjet. Edhe pse kjo regull, hajvani, nuk di me i dalu megjet, nuk është i përhershëm. Se të regojshin në atë ko, të të kur ishte që ba një njeri halal, edhe kishte frikë haramin, edhe vend që ai kujdesi për to, edhe ato ishin si që ba një. Nuk ishin tokën e hujë, nuk e kaloshin megjen me kulot në kulosat e huja. Edhe kjo është e vërtet. Edhe kjo është e vërtet. Mbreti i drejt e ka dhe popullin i drejt. Edhe andaj ka qenë duaja e ulemave të islamit, imamve të mëdhej, që Allahu me regullu mbretin, Allahu me përmisu mbretin, Allahu me udhëzu mbret. Në tash kur themi na mbret, do thotë kryetarin të parin. Pse? Se me regullimin e ti, regullohet i gjithë shteti. Po normalisht, nëse është populli i prishur, është e vështirë me ardhë një mret i mirë. Populli i prishur, zakonisht, sjell një mret të prishur. Edhe kur regullohet populli, u regullohet edhe mreti. Po, ka një lloj ndërlidhje reciproke. Populli i mirë e sjell mbretin e mirë dhe mbreti i mirë pastaj ndikon në përmirësimin edhe më të gjashëm të popullit. Por është e vërtetë dhe e saktë se një mbret i mirë e rregullon gjendjen e një populli. Po, mundet me i zgjat pak kohë, mirë po, ajo ka më ndodhë ndryshimi pozitiv pa tjetër. Andaj, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sikur se një çoban i cili e qon bagatin e ti në kulosa, e nëse e qon rreth kufirit të megjeve të huja, ka frikë se ato bagati futen në tokat huja. E gjdo mret, i ka zonët e ndalua. Ata është dëshë me thonë gjuhën e sotit për me kuptu këtë unë. E kini pa, për shemëll, objektet e qeverisë. Zakonisht kanë rrethoja. Edhe ndalohet parkimi aty, ndalohet kalimi në anën tjetër, ka polici, ka kamera, ka shenja, ndalohet fotografimi. Edhe shumica e qytetarëve respektojnë mënyrë ekstreme këto udhëzime. Mos kaloni, do thot, vijen, mos kaloni murin, mos levizni paleje, mos fotografoni, pse janë institucione qeveritare, së ndërtesa qeveritare, me prioritet të sigurisë, me siguri dhe mund, me prioritet lartë, dhe aty
ndalohet levizja, do thot edhe qarkullimi edhe hyrja dhe dalja. Andaj thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo mret i ka zonat e ndaluara. Ku ti nuk i det, për shembull pallatet mbretërore të kaluara. Andaj ata për mës me lejue, mi afru njerëzit, pallatet e tyre e kanë bërë thoja, të mëdhaja, të forta, që mës me vujtë njerëzit me deportu të mbreti. Në situatët jashtë zakonshme, që në ajt i mbrojtën, mbrenda kalasë vetë, mbrenda fortifikatës së vetë. Andaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna likulli malikin himan, çdo mbret i ka zonat e ndaluara, wa ala wa inna hima Allahi maharimuhu, dijeni se, dhe njëre, se këta zonat e ndaluara të Zotit janë haramet që i ka caktuaj. Pas e përfundoj këtë pjesën e halalit dhe haramit, dhe sharimit figurativ, edhe një konstatim shumë të rëndësishëm që fatkesish shpeshere na elon pas dore, na ik nga vëmendja. Tha veni re, tha në trup është një copë mishi. Edhe parëzit, tha veni re, ela, edhe tash, për me tregu se këtë janë çështje të rëndësishme, që ne si besimtar nuk duhet me i neglizhu, me i shpërfill, me i lon pas dore, po duhet me i pas vazhdimisht në vëmendjen tonë, mu kujdes në kuptimin e këtyre fakteve dhe në jetesën tonë si pas këtyre udhëzimeve. Me të vërtet në trup është një copë mishi. Pse përdori fjallën mudhaga copë mishi? Për me të regu se shpesh herë ne e trajtojmë si copë mishi. Nuk japim rëndësinë e duhur. Nuk e vlerësojmë. Filani, po jave, një njeri. Një njeri i rëndomt, edhe psa i është shkencëtar, është dietar. I thjesht, vjen një hajdut që ka bo pare, a, filani është. Filani me emën e përmenë. Bëhat i njofshëm hajduti që ka vjedh pasurin e shtetit dhe është pasuru në koris njerëzve, edhe ai ka respekt, autoritet, vlerë. Filani që me mdjesë dhe me mund është shkollu, me fukarallëk është shkollu, dhe me ndi që ka bo pare, me shkollu vetë vetën, dhe vazhdimisht lufton për shkencë dhe dije, me qenë i dobishëm për njerëzimin, ati se të njemi në askosh. As nuk e vlerësën në askosh. Andaj, kur demi na me të regu mos vlerësim, e përmenim si anonim, një njeri. A kur dojmë të regu respekt edhe kujdes, e përmenim me emër, sepse është i njofshëm. Edhe fatke që ishë sot në bot, janë matë njofshëm, matë parënsishmet. Shumë është kjo e dhemshme. Sot në bot, gjithë na, për shemëll, me na pyjtë për emrat caktum, koka jonë është e mbushur, me emrat njerëzve të parënsishëm. A vadim emrat? Pse se na imponohon nga rethi. E me na pyjt për njerëzit e rënsishëm që bota ja shef hajrë në tyre, a muna me nxirë një, dy, a së muna me nxirë. Edhe ndaj kjo është një prej luftave mediatike që bëhet sot me ambush kokën njerëzve me informatat parënsishme. Me emrat njerëzve të parënsishëm. Edhe shumisja e njerëzve harxhojnë kohën të morë me njerëzit të marë, me ndje letë, njerëzit budala, që dalë një përjetët sociale dhe bëjnë fjalime, video, muabete, qashtë ulta, qashtë pavlefshme, që është marrëzi me kalu sekundin me harxhojnë ta. Mirë po, ja që fatkesisht gjithë jemi bo pengë e kësaj situate edhe në merë mjaftë ko për cilë e këture njëzve të marë, mendjelet, shmendur dhe paku një farë vlere. Andaj, pengamiri së Allah, marëshme përmendi, mund nga copë mishi, sepse fatke si shumica e trajtojnë si copë mishi, ama kjo nuk është ashtu. Po nuk është, është copë mishi, po nuk është copë mishi i thjesht. Edhe në kuzhin, edhe në gastronomi, ata që merë dhe me këtë punë, edhe ata
thënë gjithasht mish, mirë po, ka dalim një copë mishi për copës tjetët mishit. Edhe si ushim, edhe si dobi, edhe si shije, e më slasim këtë aspekt për si njemi duke folë. Andaj për nga meri së Allahu alisë më tha, djeni se në trupin tonë është një copë mishi që na shumica ashtu e tretojmë, mirë po, nëse kjo copë mishit është e regullt, është e mirë, është e fort, është e shëndosh, është dhe dhe e gjallë, atër i gjithë trupi ka me qenë mirë. Dhe kundër tash të kundër, nëse kjo është e prishur, është e semur, është e dopt, atër i gjithë trupi onë ka me qenë i prishur, e kjo copë mishi që shumit se trajtojnë si copë mishi, është zemra. E tash, ku shëriton hadithin nga fillimi, që fillon me halalin, e përfundon me zemrën, shpesher nuk mundet me ndëlidhë qka është puna. Qka ka të bënë zemra jonë me kuptimin e halalit edhe haramit. Ka të bënë shumë. Sepse zemra në cilën ka iman, e ka gajle halalin dhe haramit. Zemra në cilën s'ka iman, se ka gajle as halalin dhe haramit. Si interesant ati kjo gjë. Zemra cila ka iman, i rengat i halalit dhe haramit. Ajo që s'ka iman, për te nuk ka lidhe a gjytet në haram deri në fytë, ajo. A i krynë obligimet e tija, po? Jo. Zaten, si që ka thonë Abdullah ibn Mesudi, radiallahu anhu, zemra është mbreti në trupin një bjurë. E organet dhe gjymëtyrët e ti janë ushtria. Andaj, nëse mbreti është i mirë, edhe ushtria ka me shku mirë. Zemra, nëse ka iman, e shtin trupin tanë më uqunë sabah. Momenti që i dopsot imani, nuk ka forcë që të qënë sabah. Andaj, e kemi sharu në vazhdimisht dilemën ose pyetjen që e parashen shumë herë të rritë. Valla, e këmë kurdi saatin, be, sëmë po e një saatin. Më ka thirë telefon, se këmë një telefonin. Ku është problemi? Te saatit, te telefoni? Ketë i ki kurdis, a më të kryesore se ki kurdis. Se ki kurdis zemrë. Si kur ta kështë pasë zemrën e kurdisën, kështë me pasë nevoj asë për saat, asë për telefon. Kohën e namazit, ishe zgju. Si kur se ndodhë me shumë babalarë dhe haqilerë tonë pleqë. Ata nuk kurdisin asë saat, asë i thirë kështë telefon, ama në ora 5, tash, veç janë zgjutë. Edhe janë për të parve që vinë gjami, në saba. Kurse të rritë, edhe mi thinë telefon, edhe me kurdis një saat, edhe me kurdis saatin e dytë, edhe mi trokit derës, edhe mi shkun shtratë, edhe me e dridhë, për sëri nuk zgjohat. Nuk njënë. Pse? Sepse alo zemra ti su ka kurdis mu që në saba. Andaj, nëse zemra është e shëndosh edhe e fort, atër normalisht edhe organet edhe gjymëtyrat tona kanë një nështu këti mbretit edhe kanë me vepru si pas urnave të ti. Normalisht se në këtë hadith të në përshkrimet e para që i japim në rënditjen edhe përdorim në shprejeve që i ka përdor për nga meri sallallahu alaihi wasallam për me të regu se çdo shkrojnë që është këtë hadith e ka vlerën e vetë. Edhe për me të regu një element se dikush të të valla mjafton me mësu arabishtën dhe me kuptu fenë. Nuk është e sakt kjo. Arabishtja është fillimi i udhës për me mësu fenë. Ama pse din arabishtën, zdo me thonë që ti e kupton fenë. Pse? Se në gjuhën arabe, të dhëtë është gjua që përdorët akoma sot në një pjesë të madhe të botës, por jo çdo kush i arabisht në edhe një fe. Pra shka kemi na shumë arab që flasin arabisht, mirë po janë ignorant tërësisht fe. Bile, bile, ndodhë që një shqiptar musliman me qenë ma fetar se një arab. Pse kjo sepse gjua e fes është gjua arabe, mirë po ka sharim e shtes. Andaj, për shembull, të gjitha termet që janë përdorë këtu në këtë hadith, për nga mirë sallallahu alaihi wasallam, ulemat kanë dhonë sharime, shtesë që mi dhonë sharimin fetar, të një termi, të një shpreje,
që në origjin është shpreh arabe, mirë po përdorimi fetar i kësaj shprehje ka kuptim shtesë. Edhe kuptimi shtesë nuk mund ta dish nëse nuk e njeh gjuhën e fesë. Gjuhë arabe është, mirë po, ka një sharrim shtesë sepse ka të bënd tani mo me fen. Dhe atë ulemat, çdo hadithit për shembull që ka shprehje pak të paqartë ose kanë kuptime shtesë, janë mundu do më dhonë që më dhonë sharime edhe mja bo besimtarve krisisht të qartë. Gjdo shpreje, përshemë këtu në hadith istebra e lidini, bera e dhe të shfajsim, e kush mbrojt për gjërat të dyshimta, dhe e ka mbrojt fejën e ti, nuk qortohet fetarisht, as nuk turpnohet shoqërisht, dhe më dhonë shoqëria nuk e fajson për një vepër tillë, pa e që është ma më rëndësi dhe dhëtë se e mbron dhe dhëtë pozitin e vetë në aspekt fetar edhe nderin e ti para njerëzve. Kjo si shembë e vetëm e të regu, mirë po, për shembull namaz që themi në gjuhën arabe es sala, në origjin e ka kuptimin e lutjes, lutje, mirë po, kuptimin fetar ka të bën për një adhurim të veçanë, i cili fillon me tekbir dhe përfundon me selam, pra është ma shumë se lutje, nuk është veç mi ngrit durtë dhe mu lutë, por është një veprim që ka disa veprime mrenda vetës. Edhe nuk mund tjetë vetëm lutje, por është namaz adhurim i caktuar me veprimet e caktuar, në kohën e caktuar, dhe në form të caktuar. Mirë po, ajo që të isha me thonë është se besimtari, vazhdimisht duhet me u mundu edhe me kuptu se feja është një gjë e madhe. Edhe duhet mi përkushtu hoxha dhe dietari mësimeve fetare, nëse do në me kuptu vetë fejnë mirë, e pastaj me pas aftësit e duhura për me përcil këto mësimet fejnë dheri të populli, edhe me qenë i kuptueshëm edhe i kapshëm prej poplit. Ajo që me te dhe më thonë e përfundojmë këtë sharim, parësor dhe të këti hadithit për nga mirë sallallahu alaihi wasallam, është se besimtari këtë zemër që me te i ka dhonë kuptim jetës e ti dhe i ka dhonë zhvillim jetës e ti, duhet të mbush atë me iman, duhet të mbush atë me veprimet të mira që e forcojnë në aspektin fetar, qofta jo mbështetja në Allahun, dashuria për Allahun, shpresa në Allahun, friga për madhnisë e ti, dhikri, duaja, leximi i Kur'anit, mendimi mirë për Allahun subhanahu wa taala, e kështu me radhë që e ushqejnë zemrën tonë me iman. Edhe e forcojnë atë. Nëse ajo dobësohet nga mungesa e ushqimit, nga uria, atëherë normalisht edhe urdhnat e kësaj zemre janë të dobëta. Pra çka do të kujdesi jonë për zemrën do të më qenë i vazhdueshëm. Ashtu se që kujdesemi shumica për nesh për trupin tonë, e ushqejmë atë vazhdimisht, edhe jemi të fort fizikisht. Edhe zemra ka nevoj për ushqim. Ne përmendëm dje për shembull si që ka ndodhë me Ibn Tejmin, rahimullahu ta'ala, i cili me dhikër e ushqen të vetën, edhe shpirtnisht, po edhe fizikisht. E thënë kjo është mëngjesi im. S'kam nevoj me hangër mëngjes, shujtën e mëngjesit, pse? Se dhikri më mjafton me qenë fuqia jeme edhe fizike edhe shpirtnore. Ama, normalisht na sot nuk arrit dhikri me pasat forcë, por du të kemi parasysh se duhet na me ushqy zemrën tonë, ashtu si kurse, kur qojmë në sabat dhe ndjejmë uri, edhe dojmë me hangër shujtën e mëngjesit për me e forcu trupin tonë. Ashtu kemi nevoj na vazhdimisht me ushqy zemrën tonë dhe kjo zemrë e fuqeshme pasaj është ajo e cila në qonë drejt punëve të mira dhe në ruan për gjitha veprimeve që janë dëmshme. Pastaj, zemra e mirë e bën njeriu në mirë. E njeriu i mirë e bën një qëshri të mirë. Edhe andaj djetarët kanë thonë, nuk është e madhe me thonë se nga zemra e mirë prodhohet qëshria e mirë. Sepse, qëshria është pjesë, do thotë, shumë njerëz, shumë individ e bëjnë një shoqëri. E nëse çdo njeri është i mirë, atëherë edhe shoqëria ka me qenë e mirë. Andaj Islami, Kurani dhe Suneti i drejtohet individit.
dhe kërkon prej ti të bën ndryshime. Dhe nëse na pas të ndryshojmë vetë vetën, atër ne bëmi, dhe bëmi të angazhum në shërbim të përmisimit shokut, të përmisimit kushëririt, të përmisimit të komshis, të përsërimit të përmisimit të kolegës. Dhe nëse na gjithë punojmë me njëri tjetën, atërë, dalë nga dalë ndryshon gjendja shoqërisë, nga një shoqëri ignorante ose e zhytër në mëkate, drejt një shoqërie të ditur fetarisht, edhe e cila largohet prej mëkateve dhe shton punë të mira. Normalisht është udhtim i gjatë, është udhtim jete. Nuk është një ditë dy, se shumë vëllezër do të mendojnë se mjafton një javë, dy javë, një muaj, dy, një vjet, dy edhe u kry puna. Jo. Gjatë gjithë jetës na duhet të marrë me dije edhe me vetveten. Edhe gjithë jetës të më marrë na me vetën dhe me tjerët. Po, me qasje pozitive, me kontribut dhe angazhim për ta përmisu e gjendjen, jo për ta qortu e shoqërim, edhe për ta akuzu ata. Po, thjesht dëshira jonë është që bëhemi mirë e ma mirë. Edhe çdo ditë jemi ma mirë se kemi qenë të kalumen. Edhe kështu na edhe fitojmë për vete, po edhe jemi të dobishëm për tjerët. Por kjo është qarimi i parë, i përgjithshëm i këti hadithi, që pastaj në desin arshëm të folim për disa mesele fikore që kanë zirë ulemat nga kjo hadith, dhe pastaj mësimet dhe porosit që dalin. Nështë ta do të në merë pak ma shumë se një ders kjo hadith, por ja vlen të ndalim në gjithë detal për të kuptu mire, ma mire këtë hadith dhe për të marë mësimet e duhra në jetën tonë, duke lutë Allahun e madhishëm në e bëdijet e dobishme dhe veprat mira, në e sinqeritet në fjalë dhe vepra, dhe ashtu si kurse në ka bashkuar në këtë xhami, për mësuar këto hadithet për nga meri sallallahu aleyhi sallam, Allahu në bashkoft në gjennet të lëfirdos, në shëshërit për nga meri sallallahu aleyhi sallam, wallahu ta'ala alam, sallallahu ala muhammedin, wa akhiru davana, në ilhamdulillahi, rabbil alemin.